A është gjynah me këqyr motin në telefon? Parimisht nuk është gjynah. Përderisa ti nuk beson se zotat e motit janë njerëzit ose shkencëtarët ose meteorologët. Ti e beson se Allahu xhelleshanuhu është Zot i qiellit, i tokës, i diellit, i shiut edhe i çdo gjëje që ekziston. Thjesht në bazë të shkencës që njerëzit kanë e, arrit, edhe në bazë të analizave ka lëvizin retë e kështu me radhë, ata e parashikojnë, prandaj quhet parashikim. Nuk janë ata që vendosin se a me ra shi apo jo, por Allahu. Ti përderisa ke këtë besim, thjesht e, e shikon si parashikim, edhe thua Allahu xhel, mundet me mundet me ndryshu qysh don. Po thjesht unë po e parashikoj në bazë të asaj që ka shkru telefoni, themi s'ka problem. Pra përderisa nuk prek në besim në akiden, nuk prish punë.